Kjo është durime Çapja, e cila udhëton çdo ditë nga fshati Vidhas i Elbasanit në zonën e tregut elektrik në kryeqytet për të shitur produktet e saj. Përballja me punonjësit e policisë bashkiake në përditshmërinë e saj bën që kjo tregtare ambulante të kërkojë ndërtimin e një tregu për të shitur produktet. Është shumë e vështirë, më djalë, është shumë e vështirë se çmimet janë bën tank thing. Rrogat janë po i stoj. A ne kështu që ju e kuptoni vet. I pjesë kemi prodhimin ton të shtëpisë, se un jam në fshat. Kurse pjesën tjetër për shembull ndihmojmë shoqet tuaja me fasule në migjon tjetër, çan këto bulmeta në gjithë tonat. Un ndroj 4-5 makina që vi këtu. Se papunësia këtë bën. Është shumë e vështirë. Po s'ka rrugë tjetër do ushqehemi. Nuk është asnjë gjë për ta qesh tjetër se po vjen punë. Ose nuk është në gjë që vin shtonë të hiqë këto me shjelme pse po punon kjo. Sikur na boshin i treg fshatit dhe ishte shumë mirë. Se un kam darën, kam pjeshkën, kam kumbën, kam mollën, kam hurmën, kam fasulën, kam qumshin, i kam prodhimet e shtëpis këto. Këtë vit janë çmimet, nuk ka ku të vej më shtrejnë, themuni me një mim kë, se i kilo hurmë i 1300 lek. Në të njëjtën situatë, ndodhet edhe Sabri Hasan në kombinat, ai tregon se shet mistra prej 34 vitesh, ndërsa arrin të siguroj një dit, 1500 lek, shumë kjo që si pas ti, është e pamjaftueshme për të përballuar jetesën në një familje me 6 anëtar. Shumë e vështirë, jo. Vetë 6, shumë e vështirë. Sa jetesë kjo nga zori, jo. Vetëm s'kam ç'të bëj, digjem zjarr tonë ku vjen puna. Ti shef gjimali këtu, s'kam fuqi, nuk ka fuqi blerse, jo. Se s'kan lek, se ç'e më janë gatier, e kupton? Ka shkuën xhera fare, jo. Kjo është mbi jetesë, e kupton? Se s'kam të ardhur atjer. Sa para mund të bësh ndoshta brenda një dite, prapërsisht? I normalin. 15.000 lek. Po 6 vete 15.000 lek çonësht. Në kohë shtet këy më gjoc. Në kohë shtet ten hajduk të ngjill. Sa herë këtu ka 4 vjet s'u zhvon dorën kabinet. Jo. Jo sot jo nesër, kupton? Kush më të vjedhë më tepër, jo. Është ofruar ndonjëherë nga shteti një punë që të. Asir. As i binër men, jo. Më shumë borx. Me borxhe, jo. Duke më vllajt. Duke ja vanoj qika të taru, ta ke prasysh, që mirë në arbeshë 9.000 lek, të shumë 15. Shpesherë shqitë si të ambulantë përbalen me policinë bashkjake në krye qytet, e cila nuk i lejon të shesin në rrugë, dërsa në shumë raste u janë sekuestruar edhe produktet.